كلشهم مسرعين على ضوابط تي في ولا ما مزا صار يكتب لنا فيديو تيتر مش بس مين عنيز فيديوز ما صار لنا مبوس سبسكرايب شانيل وين برضو بيز ما صار ملا فلو نشترى هم زا بتشي بس هم زا نرلاين ما تي في وفيز نرلاين بتشي اشتال فلو نترى ما بتشي دي مي كاتر لينك تكى تي في مون مجد في الديسكريبشن ما صار ملا يكتب لنا فيديو تيتر كو كيف فيديو كم كان فلوج مير بفلوجي وكا جيرو برام Kjo video është nesër me do me thonë sot. Kështu që shka ka të bëj i vlog, jenë të më po me shok, i vlog ka të bëj për flok, dhe me ke kumë shkumi prej flok, jam shëtit a për i zgejt, edhe s'ku më ujtë asë me bu intro, se kisha arru, po asë outro, për ashtu se jena kena dalë vëmë për i zgejtit. Ok, më thamë dhe edhe edin e normal, shumica e klipeve kanë më konë mjot për arsye se ka pot muzik në izgate, kështu që shijoje në video. Më shumë detaje, kështu në vlogin. Edhe shara të maj bro, lëmë të rrim shaboni për qetjen e flokve të mija edhe të vejti në video në kalume. Kështu që like video në subscribe channelin edhe shkojnë me vlogin. Ok, ma samë lejt, are gjithë shka jeni të e po videon, banu gati me po Ferrari në midis is gate-it. Ok, ma samë lejt, që tash kam jam kalzu një live hack që ju duhet kër shkoni nga për mall. Ok, ma samulli, i në të prit edhe për me hitë e vrizerimi prej flok dhe që të flok së me sonde për shko. Që po du? Sko nga gjimë, ma? Edhe pas gjitha saj pune që e buni lumi, më në fund erdhëm në përfundim. Ok, ma samulli e krytëm qesmen edhe gate is gate i shprast. Kukaj, pështë që jo do të me bo like video në subscribe. Ok, ma samulli e pot vlogin, e pot qetjen, që ta shka orë koha. Adhone me i kapuqin. Shumë nëjës, ha. Ok, ma samulli, ma mërme që ka përqin që ke video, më sarën me bo like, share, subscribe, edhe shemi në video në tjetër. Peace out.